Për çdo problem ose informacion tuaj, Pixpare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e Pixpare. Kam kënaqësinë që sot në Fix Fare të kemi një histori shumë të bukur. Po. Kemi historinë e një të porsalinduri që është 22 vjeç. Si 22 vjeç? Po, si më vlan. 22 vjeç. 22 vjeç i porsalindur? Po. Ore. O devi po ky paskalind me 3 fakultete më zemra ime. Ky paskalind me 4 gjuhë ujë. 22 vjeç. Vetëm një sekondë, se është shumë e thjeshtë. Matematika këtu. Po. Nëse ty, po, mami dhe babi, po, jo për fajin e tyre, po, për fajin e gjendjes civile, të regjistrojnë 22 vjeç, si i bie ti jesh? Po jo, je porsalindur tal. E pra, shikoj që s'e afus kotun. Po fal, ku ndodhin këto gafa më burse? Në gabim. Në Delvin. Në Delvin? Në Delvin. E lan djalin 22 vjet të paregjistruar, mall që nuk pritet edhe të martohej. O zot. Ta kam thënë në devon. Ktu më përpara bojë synet se sa të regjistrosh. Jo, jo, më shumë për zemrën. Nuk është se po kemi mall. Si të qeshin gosat. Ja ndiqeni, ndiqeni vet. Miqtë e fiksit Dori dhe Devi, sot kemi ardhur në fshatin Rusan, afër Delvinës, sepse shkak është bërë një telefonat pranë redaksisë sonë, ku na kërkoi një ndihmë nga zotëria që kam në krah, për arsye se djali i tij, 22 vjeç, po, është ende i paregjistruar në gjendje civile. Po, i paregjistruar. Si ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur se babai tim, domethënë, ka qenë martuar bashkëjetes, jo martuar, thjesht bashkëjetes, kur u ndavën me nënën tuaj, kur u ndavën me nënën time, nuk me unë ndejta me babajnë më këton, në vitin 1907, dhe nuk as në gjendja civile nuk kam qenë i regjistruar. Nëna nuk u mor ju? As, do me tha, as një as në kam atë parë. Nëna më kanë thënë që, me të thëna, unë nuk e kam parë sot e kësa ditë. Se ke njohë nënën? Jo, jo, dhe po të më thuash se kush është, nuk e njohë. Më thash që është kjo, nuk e njësë se kam parë. Dhe nuk u regjistruat? Nuk u regjistruam. Në vitin 2007, më zgaboj, gjagjallarët e mi bashkë me babajnë, në sa mundësi kanë patur, kanë vënd disa le, kanë apu një gjyqe këshu, nuk u regjistruam prapë. Pra, je 22 vjetë sot, po, 22 dhe i pa regjistruar. Pa regjistruar. Si të thërrasin këtu në fshatë? Të kanë vënë një emër apo jo? Po, Bjani. Në shkollë ke vajtur? Po, kam vajtur. Sa klasë ke bër? Kam bër 8 vjeçare ndër kjo shkolla këtu përballë. Po janë futur domethënë pa ilegalisht. Po. Ke marr dëftesë? Të kanë dhënë dëftesë apo jo? Jo. I ke bër 8 vjet po s'ke marr dëftesë? Po, s'kam marr dëftesë. Janë futur jashtë. Kuptoj. Po. I ke ndjekur të gjitha ciklet por s'ke bër. Po. Ti del dhe pa shkollë tani, përveç ndonjë dokument nga dita e lindjes keni me vete? Po, kemi. Me keni akt, jo, lind, po, akt në lindjes? Domethënë, po. Domethënë datën, emrin e babait. Në gjendjen civile keni kërkuar të regjistrohet? Po, kemi kërkuar, kemi vajtur. Vetë cila ka qenë përgjigje? Përgjigja ka thënë që duhet nëna. Duhet nëna që të pranoni që të regjistrohesh. Jani ka dy dokumenta dhe kërkon që të bëhet regjistrimi në gjendje civile. E para është një asistencë lindje e lëshuar nga materniteti i Delvinës dhe një vendim gjykate e vitit 2007, vendimi i formës së prerë, konfirmim i faktit juridik të lindjes së tij nga zonja Sanie Kasimi. Në të dy institucionet, materniteti i Delvinës dhe gjykata ka bërë një gabim sepse ka vendosur si mbiemër të zonjës Sanie mbiemrin e bashkëjetuesit të saj, pra të babait të Janit. Për këto gabime të gjykatës dhe maternitetit të Delvinës, Jani, edhe pse 22 vjeç, nuk mund të regjistrohet në gjendjen civile. Twinkle, twinkle,
Babi. Atë të keqen babi. O babi. Atë të keqen babi. Shkove 22 vjeç edhe ngelle fëmi. S'ka memër o babi. E di o xhan, e di po s'shfaj jot, s'shfaj jot. Nuk jam i një gabimi të vogël që kam bërë me ty. I dalsin mend o babi. Sa je shndosh të keqen babi. O babi. Më theve mes. O babi. E po të porsa lindur 22 vjeç më çfarë. Po si bëhet më devo po do shkoj tjetrin shkollë. Prit. Po do të martohet ti çiksi. Prit, prit, prit. Shkoj pak tek gjendja civile. Se rënduar. Djali bashkë me të atin janë nga fshati Rusan dhe kanë arë disa herë këtu gjatë këtyre viteve dhe nuk kanë mundur të regjistrojnë dot djalin, cila ka qenë pengesa ose cila është pengesa që këta nuk kanë mundur dot. Fillimisht më do them që këtu është para kitër një kushurir i djalit, para cakosh, dhe më ka prur këtu një astens lindje të fëmijës. Dhe një vendim gjykate. Dhe një vendim gjykate, vërtetimi i faktit të lindjes fëmijës. Po. Dhe në astens e lindjes, dhe tek vërtetimi gjykatës, kemi një pasaktësi tek emri i nënës. Tek mbiemri? Tek mbiemri i nënës. Po. Ti do thot, në qofë se faktikisht, sot e jema e fëmijës, e ka emri Sanie. Mbiemri i fëmijës në astencën e lindjes është shkruajtur Kasimi, që është mbiemri i bashortes imagjinare, sepse ka qenë jashtë martese, po. Fëmijë jashtë martese. Në këtë rast kemi një problem. Mbiemri i nënës këtu është shkruajtur me mbiemrin Kasimi, që është mbiemri i bashkëjetuesit. Po, e tha. Dhe të vendimi i gjykatës, të vërtetimi i faktit të lindjes, të njëjtën gjë. Ka të njëjtën problem, që është shkruajtur mbiemri i nënës i bashkëjetuesit. Në këto kushte, ne a mund të bëjmë gjë për djalin se djali do të regjistrohet të vërë dhe emrin, është 22 vjeç. Po, problem, po. Unë jam vetë interesuar. Po. Dhe unë vetë do të shkoj tek zyra e maternitetit Delvinës për të marrë një asistencë duplikat, ku të shkruajmë mbiemrin e sakt të nënës nga Kasimi. Ajo faktikisht e ka Muhameti. E keni gjetur ju këtë? E kemi gjetur. Brenda javës do shkojmë tek zyra e maternitetit Delvinës të marrim një duplikat nga asistenca e lindjes me mbiemrin e sakt të nënës së fëmijës dhe kështu çdo gjë përfundon, bëhet regjistrimi i fëmijës. Besoj brenda kësaj jave sot është ditë e martë. Kam kohë të bosme, kam e morë vesh. Po. Deri të premten djali do regjistrohet. Ne ju falenderojmë. Edhe ne ju falenderojmë gjithashtu që keni interesimin e madh për regjistrimin e kësaj fëmije. Po. Dhe emrin do ta kesh? Që mërtimi do mos do da jo. Florian Kasimi. Nga gjendja civile e Delvinës, linja për ju në studio. Aja, Florian, e ta gëzosh. U lodhëm qitë po e zgjidhëm në fund. Edhe tani vetëm suksese në mësime, Flor. Qa po thumë, qa po thumë, qa suksese në mësime? Po sa ka lindë Floriani Devo? Ashtu? Si fillim qerdhe, avash, ashtu, avash, avash, pastaj në kopësh, 54 vjeç, prit, e ke një klas parë. Prit, Doro, urdhro. Se nuk është Flori i vetëm që ka halle me gjendjen civile. Që kush galti? Oho, sa të duash? Pse nuk i thua këtyre gjendje civile? Ore, më falë, pse nuk i ekzekuton e fare këto njerës në më mirë, se po ja ishtë gjithë. Po, me mosh. Për shembull, ka ndruar atësin. Po. Pelivanin e kanë bër pelivane. Si mor pelivane, se bie të keq. Si mor dali tjetri Alamet Burri. Ore baba, i ne bën mama po të them. Edhe pelivane, ha? Po. Ti baba i ne. Edhe shumë gjëra tjera. Për shembull, kemi njëri që kishte si kishte? Nga Skënderaj, po? E kanë bër Skëndaj. Më fal, mos është Alban Skënderaj më. Nuk e di. E di më valla. Ja, dishë vetë. Unë jam Akitra Galaci, nga fshati Poja, komunat Dërmenës. Jam drejtor fiks fare për një problem në të cilën nuk për zgjidhje. Më zi, bridhja sa mbalsh, fjer balsh, për punën certifikatave për të marrë, se kisha nusën e djallit për të quar në Itali, dhe më dushin sa certifikata, kartë identitetit, pashaporti ka këtë në regullë, kurse kërë vajta për të marrë certifikata të cilat ishin në kundërshtim mbi emrat, nga Skënderaj, Skëndaj, edhe një datini që marra vërtetim shkollës, ai në klasës 8 të atyre viteve, më dilte nga data 16 mars, që e ka datini, dilte 12 mars. Po, ju ankohet në gjendjen civile,
Ata çfarë than? Rregullojnë, s'rregullojnë, çfarë than? Ata than nuk mund të rregullojmë ne, s'mund vëmë dorë mbi regjistrat sepse do mbërmë mbledh këto certifikatat me qëllim për rregullim gabimesh. Kur e pat juve që ka ndodhur ky gabim i parë? Në ç'vit ka ndodhur? Këto njëra kjo e martesës të nusës ishte 99-ës, e cila nga Skënderë ishte këtyr në Skëndaj. Nuk e keni parë kur e kanë firmosur, se kanë parë ata të dashuruarit e asaj kohe. Pa ato çka të rinjë ato ku kishin në mend të vinin veshin të shikonin regjistrat, ama ne ata shiqë që martuan. Po. Problem tjetër nuk pat gjatë këtyre viteve, nuk ku desh certifikatë nuk morën. Nuk kishin në punë ndonjëherë. I mora shikonja edhe emrin nga emri që kishte një nën, certifikata familjare të nusës që ka 3 fëmijë nga arkim, 2 fëmijët e parë thotë Nebile. Kurse ajo fundit fëmijë vogël ishte Nabile, ishte në rregull. Emri dhe mbi emri. Na do të qita zësh juve jeni gjithë halle. Kurse te emri i tijatit në një vend dilte ai ka një 4 fëmijë, 2 djem, 2 vajza, në një djalin e madh e ka emri i tijatit ku thotë atë si e thotë Pelivan ne. Nuk thotë Pelivan si thotë në kolonën me fjalën në print në fëmijë të tjerë. Do me thënë, s'ke nga të kapsh, s'ke nga të përplasësh, si thonë t'i mojme. Po, e të rëva tashun të drejtojnë fiksit fare, të cilët tashun këta janë, do në dalin në kra, do në ndihmojnë për të gjitha këtë loj probleme. Si gjitha ndihë që kanë zidhë shumë gjera, zënëm. Ani që e keni bërë ju kështu, ne në ngellet kjo punë. Po, tashti... Do përpichemi të vëmë dhe juve, të zhjithim këtë punë. Po, falim deri shumë. Koa filloj. Filloj. Një duar trofitje për të gjithë punonjësit e gjendjes civile që janë artista. Ju jeni krenaria e këtij vendi. Ju nuk duhet të merreni vetëm me punën që bëni aty në gjendjen civile. Jo, ju duhet të shkruani edhe libra, më shpo më pas. Libra me rregullira më. Po para më. Po pika. Kush mund ta bëj këtë? Që Pelivanin ta bëj Pelivane. Jen burin ta bëj grua. Jen Terezitë më. Regjizori tim Xhikut e di si ia vënë emrin apo jo? Si ia vënë? Gjilda. Respektojmë gjithë më shumë. O kodani. U tupi thrasin vanit Vanina. I herë thon vanilje. Të rritini te Peleku të kokës se po merrnim qaf kot njerëzit me këto gjëra. Mos i thuj te Peleku se i duket se emër njeriu. O Devo. Ashtu. E shkruajnë ato, e shkruajnë pastaj. Se vet kryeministri jon e ka thënë që s'ka pse sorollatë populli për gabimet që bëni ju. Ju që rini me ato zyra dhe vinë ankesat për ju këtu në fiks fare. Devi e ka thënë. Po e ka thënë. Po e tha, i ti e di. Ai e thot i herë. Dhe ai e dini ju, nuk ka paralajmërim fare. Ai pushon nga puna. Ju piu e zeza pastaj. Le të di thani ai ditës. Erdhi koha që të mençurit po heshtin, ndërsa idiotët nuk po e mbyllin gojën. A më na lera tani se nuk merrem mund gjithë ditën në domo apo tani se nuk kam hallin tatë, nuk kam hallin tjetër dhe se vin sponsorët tanë, pastaj duhet të dalë ditë me të.